Kiks ku Sova rikthehet sërish në shtëpinë të moshuarve. 4 muaj pasi Kiksi raportoi për ngujimin e Garip Sulejmanit dhe banorëve të tjerë në shtëpinë të moshuarve në Prishtinë, për shkak të derës së ngushtë të ashensorit të ri, 72 vjeçari e paditi Ministrinë e Financave. Tash kur gjykata themelore ka nisur punën dhe ka marrë deklaratën e Sulejmanit, një provë rëndësishme ka ardhur në favor të 72 vjeçarit dhe banorëve të tjerë të shtëpisë të moshuarve. Eksperti profesional i ndërtimit i angazhuar nga gjykata, Selman Bocolli, i ka cilësuar jo normale dimensionet e ashensorit aktual. Në raportin e tij dërguar gjykatës, Bocolli ka shtuar se Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, pala e paditur në këtë rast, duhet që sa më parë që është e mundur të kompletojë dhe të lëshojë në përdorim të përhershëm ashensorin e ri. Optimist për këtë është avokati i rastit Florim Shefqeti. Ai tha për Kiksin se pret që gjykata ta aprovojë propozimin për caktimin e masës dhe fillimin e punëve. Ne vlerësojmë që janë plotësuar edhe kushtet ligjore i bazueshmërisë kërkesës tonë. Prandaj në seancën e radhës presim që gjykata do ta aprovojë propozimin për caktimin e masës, ashtu që e paditura kundërpropozuesit të detyrohet me përshtatjen e kushteve për të mundësuar lirinë e lëvizjes, e cila është mohuar që 3 vite me radhë. Për shkak se dera e ashensorit nuk e zë karrosën e Sulejmanit, ai tash 3 vjet ka mbetur i ngujuar në dhomën e tij, pa pasur mundësi të dalë fare në obar. Seanca e radhës për rastin e Garip Sulejmanit në shtëpinë të moshuarve do të mbahet me datën 28 të po këtij muaji.